Stresi para provimeve. Qysh më dal pa u djeg. Unë jam Leoni edhe ky është sugjerimi. Ditë para provimeve janë si një film thriller. Zanat rri fort, koha e shpejt edhe ti se din a ke lexuar kapitullin e duhur. Shpesh e bin vendin se ka kohë, po pa prit, është mes natë dhe po lexon me sy të kuq, ty e pyet veten pse s'u bëna influencer në vend studenti. Stresi vjen natëshëm, po zë më thonë se duhesh më dorëzu. Plani është arma jote më e mirë. Mos prit ditën e fundit për me çel librin. Nuk është surprizë, provimi dihet. E ke ditë. Ndoje materialin, bën pauza, pi ujë, jo veç kafe, edhe kujto që truni yt nuk është printer, nuk e kopjon çdo send. Nëse ke fat, është ta kupton më në fund edhe ato shënime që i ke shkruar, e veç ti zoti e din çka ke shkruar. Mos rri mbyllon gjithë ditën. Disa minuta ecja, po një shoqëni e mirë, blej më shumë se një faqe lexuar për herë të pestë. Truni punon mirë kur si e në katastrofë mund. Ka momente kur gjithçka do kujt pa kuptim. Sikur më lexoj një paragraf disa herë, edhe apet mos e kuptoj kur gjë hiç. Aty nalu, merr frym. Ha diçka, edhe mos e çudit nëse pas pushimit kupton pa pritën gjithçka. Mrekullit ndodhin kur je i qetë, jo kur e këshyr orarin me sy të trembun. Në fund, provimet bine ikin, ama shëndeti yt mendor zot e marr më të keqe. Edhe nëse s'dal perfekt, s'ka gajle. Ka me pas gjithmonë një rishikim. Një kafe me shokët, është edhe një histori për me çesh më vonë. Sepse të mbijetosh sezonin e provimeve është vetëm një diplomim në veti. E ju koleg, sukses në provime.